Rikthehemi sërish në studio këtë radhë në rubrikën Opinion. Me ne është bashkuar mentor Nazarko nga Konica.al. Përshëndetje, mirëseri zotë Nazarko. Përshëndetje. Do nisim analizën nga zhvillimet e fundit në rajon, duke i marrë hap pas hapi, po duket se ka disa ngjarje që sjellin shqetësim. Ne kemi ndjekur atë që ndodhi në Maqedoni me dorëheqjen e Zaev si kryeministër dhe kryetar i partisë për shkak të rezultatit të dobët në këto zgjedhje. Aty kemi rikthim të VMRO-s si fituese bashkë me Besën nga partitë shqiptare. Ka pasur diskutime nëse kjo tregon edhe balancën e forcave jo vetëm brenda Maqedonisë, por edhe jashtë rajonit ton në rajon. Kemi gjithashtu situatën në Bosnjë, ku prej ditësh jepet alarmi se mund të ketë një tentativë shkëputje nga Republika Srpska aty, po flitet për mundësinë e rikthimit të konfliktit. Sërish edhe këtu duket se perëndimi nuk është shumë aktiv në këtë rajon. Izetbegovic sot shkoi takoi Erdoganin, ndërkohë që të kërkonte ndihmë nga Brukseli apo nga Washingtoni për situatën e krijuar atje. Shto këtu situatën që ne kemi parë në kufijtë e Kosovës me Serbinë dhe situatën e përplasjeve në Malë të Zi. Çfarë do thotë? Po duke nisur nga Maqedonia fillimisht. Zgjedhjet lokale janë kudo zgjedhje lokale, por në Ballkan dhe veçanërisht në Maqedoni marrin një domethënie që ka përcen rëndësinë e asaj çfarë luhet, fatin e X komunave, për qeverisjen lokale, rrugët, ku duhen ujrat e zeza, apo gjithë ato që janë detyra tipike të një krye bashkiaku. Ajo çfarë ndodhi në Maqedoni, parë kështu, është pasojë direkte, me këtë pajtohen gjithë e blokadës që është organizuar, që është imponuar Maqedonisë në rrugën e vetë integrimit evropian. Pavarësisht sakrificave që ajo ka bërë, parë nga brenda, pra nga Maqedonia vetë, sakrifica që ajo ka bërë për këtë integrim, ndryshimin e emrit apo marrëveshjen me Bullgarinë. Kjo blokadë ka dobësuar atë imazhin e kryeministit Zaev si dikushi që ka marrëdhënë shkëlqyer me Perëndimin, që pas futjes në NATO i kishte rezervuar vendi i tij në kursi preferenciale të shpejt drejt integrimit evropian. Kjo nuk u vërtetua. E dyta është tregusi i qartë i asaj që Maqedonia, megjithatë, pavarësisht politikës po themi tolerante, pajtuese, relaksimit në marrëdhënie drejtnike që Zajevi imponoi, politikani i parë Maqedonas, i cili për shembull ka zë vendës të tij, ne ka një shqiptar i cili mori 70.000 vota shqiptare zë vendës në parti, i cili relaksoi marrëdhënien ndërtetnike në atë pikë që edhe pala tjetër, VMRO DPMNE-ja, që është fituesja e këtyre zgjedhjeve, të filloi të adaptohet në nevojën për të përfshirë shqiptarët edhe në rolet drejtuese të partisë, po edhe për të zbutur retorikën anti-shqiptare apo nacionaliste në përgjithësi. Dhe ky njeri, ky politikan, që kishte gjithë lavdëratat, gjithë lëvdatat e Evropës apo të Perëndimit në përgjithësi, edhe për rezistencën që bëri ndikimit rus, nuk arriti të jepte rezultat në përmirësimin edhe të gjendjes ekonomike të popullit vet. Diku për shkak të pandemis apo të krizave të përgjithshme, diku për shkak të vështirësisë që ka patur për të goditur një sistem klientelar të ngulitur mirë të paraardhësit vet. Gruevski ishte dikushi që kishte ndërtuar këtë sistem nëpërmjet politikës së subvencioneve në bujqësi, nëpërmjet politikës punësimeve në administratë masive në ushtri, nëpërmjet rritjes investimeve të huaja në vendin e tij, edhe të investimeve shumë me rëndësi strategjike, dhe më thonë imaginoj industri të makinave që kishin deg apo prodhonin në Maqedoni pjesë të këtyre makinave, si për shembull Aston Martin. Dhe Gruevski mbahet në këtë
në të manualet e manipulimit elektoral si një nga mjeshtrat më të mëdhenjë të tij. Ishte dikush që kishte 1 milion vota të garantuara, të ndërlidhura, duke një network interesash të konsoliduara mirë. Dhe Zaevi nuk qenë i aftë që ta zvëndësonte këtë sistemin të tij. Kjo është, do më thonë, një ledzim i parë. Natyrisht ajo që po ndodh nuk do të thotë që Zaevi u zhduk nga skena politike siç mund të imagjinohet. Unë mendoj që Zaevi e ka këtë akt në si shenjë presionin dhe perëndimit. A ishte i nevojshëm ky akt nga Zaevi? Sigurisht, ai e ka bërë këtë për të rikuperuar moralisht në skenën politike maqedonase, për të rikuperuar moralisht edhe në skenën politike evropiane. Dhe nuk e di sa të ndjeshëm, pasaj dojnë Europian, kjo është qështë tjetë. Jo, kjo është qështja. Kjo është. Se nuk janë ata fare të ndjeshëm? Sepse... Me humbje në inforce që investuan vetë që të vinte në pushtet. Sepse ne dim që kush ishte i politikani math amerikan që thanë nuk ka një numër telefonit të ministrit jashëm të bashkimit Europian. Dhe nëse ka 20 e ca numër telefonit. Dhe mungesa unitetit në politikën e jashtme europiane është një dukuri që vazhdon edhe që në rast të Maqedonisë u shfaq në formën më dramatike. Natyrisht, unë nuk arsyetoj bardhëzi, unë mendoj që Bullgaria ka të drejtë në një pjesë të pretendimeve që përkundrejt Maqedonisë. Megjithse nga këndvështrimi i Shqipërisë, ne na interesonte që sa kohë që fati ynë integrimi ishte i ndërlidhur me Maqedoninë, intereson që Bullgaria të mos ta ushtronte këtë bllokadë pikërisht tani. Kjo është arsye e parë, ne na interesonte edhe që të mos kishim një precedent të konsoliduar të bllokimit për arsye të brendshme. Pra bllokohet integrimi, por për arsye dypalëshe. Sepse këtë precedent mund ta përdori Greqia ndaj nesh. Kto ishin dy arsye, mirë po, nëse do ta shikojmë ngushtësisht nga këndvështrimi marrëdhënie bullgaro-maqedonase, unë mendoj që Bullgaria ka të drejtë. Pse? E qartë kjo, po pse u la vetëm Sofia dhe Shkupi që të merreshin me këtë çështje? Pse s'ishte interesi aq i madh sa fuqit e mëdha të perëndimit të shkonin dhe të gjenin një zgjidhje, si që gjenin gjithmonë në raste të tilla? A ka një tërheqje të vëmendjes së perëndimit nga rajone? Ata, po jo, është kjo fakti që Bashkimi Evropian ende nuk është i konsoliduar si një fuqi që ka politikë të jashtme të unifikuar. Dhe pavarësisht se ata e paraqiten. Po është SBA-ja në këtë mes. Po SBA-ja më sa duket po vuan ende tranzicionin midis dy administratave. Në informacionet e mia, Escobari, i cili është një figurë me eksperiencë të jashtëzakonshme në rajon. Do imagjino ka qenë dhe shefi i misionit amerikan Podgoricë. Ka qenë në shefi i misionit amerikan Banja Luka. Ka qenë zvendës ambasador në Beograd. Ka qenë konsul në Peshawar. Ka qenë turist në Shqipërinë 1997. Dhe imagjino, do më thonë, një njëri si ai do të vi në rajon në datën 9. Dhe në informacionet e mija, ma dje dhe instrumenti non gratave do të valvite dhe të përdore gjithësisht në Balkan, pra jo vetëm Shqipëri, po dhe në Balkan. Pra Amerika po e rifiton atë rolin ndikues në Balkan, edhe përshkak se Balkan ishte piku perëndimi NATO-e për plaset me Rusin, për plaset me Kinë, kështu që priten zhvillimet të reja. Por, ju thatë për Bashkimin Evropian, mendoj që Bashkimin Evropian e ka lënë gjërat të përkejsohen dherin këtë pikë të marrëdhënie bullgaro-maqedonase edhe përshkak se vetë fuqit e mëdha europiane janë të përfshira në fushata zgjedhore, Franca për shembull. Dhe duke mos dashur që t'japin sinjal të elektoratet e djathta euroskeptike tyre se ne i hapëm dyert edhe për Shqipërinë dhe Maqedoninë që na sillin refugjat, që na sillin emigrant, që na sillin krim, kanë bërë sikur e kanë respektuar Bullgari, po në fakt nuk kanë patur interesin e tyre për të hapur dyert. Në këtë rast nuk ka patur as interes dhe një farë tërheqje, le të themi, nga forcat perëndimore. Eksaktësisht pra. Domethënë, unë mendoj që nuk ka qenë dhe interesi europian për t'i hapur dyert pikërisht tani. Megjithse thuhet që brenda dhjetorit kandidatura e Shqipërisë dhe Maqedonisë do rishqyrtohet, kanë mbaruar zgjedhjet në Bullgari që ishin pengesë.
10-ori mund të jetë një muaj në cilin ndoshta s'ka vëmendje, domethënë për shkak të festave e gjithë tjera dhe edhe për shkak se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë e kanë shpallur të dy administratat, edhe Trump edhe Biden, integrimin evropian të Ballkanit si prioritetin e tyre strategjik. Aq e vërtetë është kjo sa në vizitën e tij të fundit Borrell në shkroi një deklaratë të përbashkët me sekretarin Blinken pikërisht për këtë. Pra, presim që një riaktivizim i rrorit amerikan në Ballkan, ka integrimi, ka stabilizimi edhe për Bosnjën, edhe për Bosnjën, siç u thash, Escobari është dikush që edhe për Malin e Zi po donë, që ka eksperiencë në Ballkan personale, të kemi hapa të reja. E qartë, po sa e fundit për këtë, pastaj kalojmë edhe tek vizita e Ramës në Beograd që nis nesër me Vučić. E fundit, sa se ne themi, okay, që interesi nuk është zbeur, është Escobari, njerësh Grenelli, njerësh tjetri që vjen Amerika është aty. Sa i madh është ky interes? Do të thotë, kjo është një zonë, s'po diskutoj fare sikur kurrë mos pranohemi ne në BE. Por zonë influence SBA Bashkimi Evropian. Është bërë luftë për ta pasur zonë influence. Këtë kanë ardhur ushtarët e NATO-s me armë zbarkuar në Kosovë që ta kenë zonën e tyre të influencës. Tani ne shohim rrezik për luftë në Bosnjë e po e thon gjithë tani me tituj të mëdhenj. Sot ishte gjithandej. Asnjë reagim. Ambasador rus që inspekton trupat ushtarake serbe në kufirin me Kosovën. Asnjë reagim. Lë Malin e Zi që jetë pjesë tani e botës serbe, si që quhet programi atje, me përplasje civile për manastiret, është serba po është malazez, lë forcat politike që vetë investove që të vinin për shtetë duke u ofruar bombat Zaevit, si që tha që dhe i lë të humbin, sepse nuk i dhe asë i gjëmbrapsh pasi bën çdo gjë që dojë ti, ku është të ruajtja e zonës influencës? Ti marri me ratë, në rastin e Macedonisë, unë pres që Zaevit të rikthehet, të riformatoj partinë, ku vihet re një rikthimi rolit të pararsit të Branko Červenkovski, i cili gjithashtu ishte dikush që kishte lidhjet e veta dhe me aksin serbo-rus. Përgjithsisht LSDM ka qenë një parti e aksit serbo-rus. Të riformatohet qeveria, pra të zgjerohet me faktorë tjerë, dhe kjo është zhvillimi që unë prez në këtë kuptim, që ose të bashkangjisim dhe qelen e negociatave në dhjetora, të re Macedonia merë një loj drejtimi. Në sa e takon Malit Zi, kemi zhvillimet të pritshme, të supozushme që mund të kemi rënit se qeverie që ka një komponentet fuqishme filoserbe edhe kreimi një kompozimi të ri që të ketë mbështetje nga jashtë partiz Gjukanovicit për partin e Pakicave dhe dy partit e tjera të Dritana Bozovicit dhe të kryetarit të parlamentit Aleksa Beqit që janë forca më përndimore. Në së fundi ka që një vizite a Bazovicit në Amerikë, takim e Escobarin, dhe ka sinjale në këtë drejtim. Sa i takon Bosnjës, për pavarësi zhurmës që po bë, ka patur deklarime tërheqëse nga anë e Dodikut, që është aji, po themi, flamur mbajtësi i këtyre zhvillime negative. Kështu që valvitja e termit bota serbe, ka karakter propagandistik, sigurisht, po ka dhe karakter ekonomik, ka dhe karakter kërtar, se bia synon që të vazhdoj të arruaj influencën e vetë në gjithë ish Jugoslavinë, në përmjet pakicave, në përmjet kontrolit ekonomik, fuqizimit ushtarak, rivalitetit me Kroacinë, e tjera tjera. Po unë besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do rikthehen fuqishëm edhe në këtë pjesë. Natyrisht, Rusia tenton që të provokoj perëndimin në pika delikate, si që është Macedonia, ku ka qenë tentative për grupin shtetit, kishte përfshirë shërbime ruse apo jo, në Mali Zi dhe veriu i Kosovës. Rasti i Maqedonisë, Maqedonia është një vend i cili, siç e përmendët edhe ju me drejt, ku kalojnë, pritet kalojnë korridoret më të rëndësishme infrastrukturor botëror, do në teta dhe vjeta. Dhe historikisht, Maqedonia ka patur rrode, nuk besoj kur që atje do të ketë fuqizim të ndikimit të Rusë. Po ashtu dhe Macedonia, cila është pjesë e NATO-s dhe faktori perëndimor atje asnjëherë nuk do të jetë në minoranë. Sa i takon Kosovës, Kosova duhet ta kuptoj, ne mund ta themi këtë që duhet, pra ata duhet, që nuk mundet që për shembull të haj kumbulla dhe të mpihen
dhëmbët e NATO-s apo të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ajo që ndodhi me targat apo me aksionin policor ishte një veprim që rriti tensionin në veri dhe justifikoi në thonjza ose i dha pretekst e heq fjalën justifikoi dha pretekst Serbisë që të bënte një lloj show force në kufi, mbasi që në 1999 ishte detyruar që të largoj 25 km larg kufirit me marveshën e Kumanovës. Pra Shqipëria, Kosova, duhet që të sinkronizoj veprimin e vetë, aksionin e vetë policor, me perëndimi kur është puna për veriju në Kosovës. Dhe mbi gjitha, duhet kuptuar që objektivat kombëtarë, shtetëror që ti mund të kesh në Ballkan, mund t'i arrish edhe nëpërmjet politikës së dialogut. Uljes në tavolin, pavarësisht se ai që ke përballë është dikush që ke mundur ushtarakisht 22 vjet përpara, është i njëjtë, pra kjo është karta që përdor politika kosovare kur thotë se Vučići ishte ai që kishte Milošević. Po. Qose është ai që ka qenë Milošević, është ai që ke mundur 22 vjet përpara. Pra, sillu me superioritetin e fituesit. Mos e prish raportin strategjik që ke me aleatin të me perëndimin. Dhe dialogo, bisedo. Unë kam kuptuar në kaq shumë vite që merrem me rajonin që interesat kombëtare të shqiptarëve përparojnë me dy po themi rrugë. Rruga e parë është që faktori shqiptar të ketë sa më shumë harmoni mes vetes, vetë, me Shqipërinë dhe mes vete. Dhe së dyti, në përmjet paqësimit të Balkanit. Shqiptarët veç e veç nuk kërsenojnë do të askënd, janë faktor i parëndësishëm, dhe Shqiptarët nuk mundet në kohën kur perëndimi ka interes e Balkanit paqësohet, që të mos vi qizmja e gjandarit rus në Balkan, ka interes e Balkanit paqësohet. Vetëm kështu mund të avancojë agenda perëndimore. Dhe kur paqësohet, ne kemi hapësir për të avancuar interesat tona. Po, flasim tani pak për minuta na kanë mbetur. Po, takimi i Beogradit. Po, takimi i Beogradit është vijim i një iniciative, HPRH në nivel iniciative, e ashtu quhetur Ballkani i Hapur, që në gjykimin tim po sheh mbështetje në rritje amerikane dhe europiane. Pse amerikane? Pozicionimi i fundit i Escobarit që në gjanë se është politikani më rëndësishëm Amerikan që merret me Balkanin, është ndihmë zëvendës ndihmë sekretari Amerikan i shtetit për rajonin, ka thënë që po, ne na intereson bashkëpunimi me rajonin, me kush që aty të përfshihen dhe vendet e tjera. Gjithë. Po, kjo është ftesë, që ato të përfshihen. Në qoftë se, domethënë, askush nuk do që ato të mos përfshihen, edhe vetë Serbia do që ato të përfshihen, pra është thirrje që të përfshihen. Të njëjtën qëndrim e ka dhe vetë Bashkimi Evropian. Pra, përfshirje në këtë iniciativë edhe të vendeve të tjera. Për koincidencë ose jo, mos pjesëmarrja e Zajevit në këtë forum, që HPRH ka karakterin e një iniciative trepalshe, pavarësisht objektivave rajonale që i ka vendosur vetes, mund të sjellë në atë aktivitet një zëvendës kryeministë shqiptar. Si që është Artan Grubi i BDI-s. Pra mund të kemi dy shqiptar bashkë me një serb në iniciativën për Ballkanin e Hapur. Si kur tishtë e Zoti Kurti, do këshim tre shqiptar për balë një serbi në Ballkanin e Hapur. Pra Ballkanin e Hapur nuk është ai gogoli për cilin flitet në segmente të caktuar. No go, ka thënë Zona Gërvalla sot për Ballkanin e Hapur. No go për Kosovën. E kuptoj, por dhe më thënë nuk besoj që do të ketë një këmgullje të tilë kur të kemi një ardhje të Escobarit me gjasë në rajon. U mendoj që pra politika e Amerikane në rajon por riformatohet në termat të ngjashëm me ato të administratës Trump, e cila e kishte fiksuar Ballkanin e Hapur, ose asako e mini Shengenin, në marveshjen e Washingtonit. Kemi pozicionim pro-Ballkanit Hapur edhe nga vetë Malizi. Për koincidencë ose jo, ju e përmendët, Krijo Kapiçi, kryeministri i tyre, viziton Serbinë. Është sot në Beograd. Por, unë besoj që edhe Malizi është afër. Bosnia ka arsye të tjera që nuk
që nuk përfshihet, po hë për hë, ndërsa Kosova nuk dije se çfarë ka ndodhur në këtë ëndër të keqe që shihet në Prishtinë, në lidhje me iniciative të cilat vetëm do t'ja lehtësonte bllokadën diplomatike që ekziston ndaj Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Ndalim tani për një hapësirë publicitare. Vian Sport News me Angie Bibën, shikim këndshëm.